shumë që po shikoj, kështu që jam kurioze të nisim rrëfimin më një herë. Rovena. Ti e nisim me Rovenën, e cila nuk është kaq e përqendruar dhe fokusuar tek objektet. Mua m'pëlqen e gjitha pushimi në përgjithësi. Unë nuk jam blerëse objektesh, Rudina. Megjithatë unë as suvenire, se unë besoj te suvenire të aty. Nuk rezistojmë dot. Po, po. Magnet. Një magnet. Një magnet. Me magnetin e mbushur më ka plasë. Ja, shkosi ka me magnetet. Mirë, mund blesh një, ja, kështu, bizhurat vogla. Ti ke këto bizhurikë, unë kam sjell të dy bizhurikët që janë, po, a janë dorë dhe janë, të dy të ndryshëm. Po, këto janë me gurë natural, i kam marrë në qytetin tim të dashur. Se zgjodhe pikërisht këtë lloj kombinimi, shiko, dhe ajo dorë çfarë do të thotë? Kjo më duket se kjo nuk e di, po kjo më duket është një dorë paqes, ku diun se çfarë tregon kjo? Unë e di si dorë fati, ata e kanë dorë fati. Po, po paqe dhe qetësim duket sjell kjo, varësia, diçka të tillë sjell kjo. Mua më pëlqen si objekte, Rudina, dhe dyqani që un marr kështu gjëra vere, që e frekuentoj, mora këto dhe ti solla dhe ty që të tregoj. Janë të bukur dhe janë të ngjyra, të jeshilja me atë ngjyrën kështu si. Kjo është koral. Koral, po. Është shumë e bukur, shumë e bukur realisht. Kombinojnë shumë. Edhe shiko, un besoj që gjithmonë te këto objektet mënyra se si ti ndjehesh sapo e sheh, ajo që ndjen, unë besoj që ajo e bën atë objektin, ose facillës ose jo. Eshtë nuk ka rëndësi fare se çfarë forme ka ose me çfarë simbolike ta shet shitsi. Unë besoj që shumë personale lidhja që jo, krijohet më njëherë me. Unë nuk krijoj lidhje me objektin. Unë lidhje krijoj lidhje me vendet, me atmosferën, me mirë, me këto talizmanët e gjatë. Jo, nuk pakti që ke zgjedhur atë dorën ti tash. Shiko, po se është qyteti ku unë shkoj gjithmonë. Shiko, unë atje sikur shkoj në Tiranë, zemër. Si jam në Tiranë, jam kavallas. Mbret dyqanet e mia, mbret dy, edhe po më tek blej një gjë. E kupton, nuk është se e kam qëllim në vetvete, për shkakun që të blej diçka sepse duhet. Kam mbretur jo shumë, po mjaftueshëm, po nuk jam e supersticiozuar. Nuk je. Qoftë se si supersticiozë. Jo, nuk jam supersticiozë. Okej. Kalo, ta vjen nga kjo. Unë jam. Vazhdo fjali ajo. Ti je, Klaudia. Vazhdo Klaudia. Më pëlqen në një gjë në Japoni, në Japoni, në Japoni, është Goshwin është në përgjithësi blihet gjithmonë një lloj bloku që kudo që të shkosh nëpër tempuj, të, si më thon, të vulosin atje tek tempujt dhe të japin këto vulat e tempujve. Ja ta kthim nga kamera, që ta shohim edhe të shikojmë. Ja, duhet ta kthej tek e para, prandaj edhe se është. Kjo për shembull është u vizatuar dhe u shkruaj pak a shumë dhe vulosur nga tempujt të ndryshëm. Pra, në rast konkret u shkrua direkt nga personi i tempullit që ishte aty dhe në normale duhet të vazhdosh pastaj siç normalisht pati ishte një vul e mirëfillt kjo tjetra që vendoset dhe gjithë secila në çdo tempull që ti shkon të japin nga një vul, madje edhe tek shtëpia e Floririt që e njohim të gjithë ne në histori, të jepni një bilet për të hyrë. Ndërkohë që kjo bileta për të hyrë kishte edhe një funksion tjetër, që të mbronte nga zjarri, nga të këqija dhe ishte një ndër arsyet që pse e ruajte si bilet pra. Jo vetëm si kujtim, po edhe ideja që është diçka se vetë fatësiese në vazhdimsi për gjithë secilin që e merr. Ndërkohë që është pa disi kuptojmë se çfarë shkruat aty, jo, jo, sigurt që një ditë zoj ngatrosh se ku cili muzet ka vënë vulën. Në fakt është vetëm kënaqësia që e ka marrë në muze të ndryshë, por as bëhet fjalë që të kuptohet. Nuk ti do të kanë vënë kë. Në një problem shumë i madh në Japoni. Në Japoni. Nuk komenton. Angjishtë nuk e njohin në masivisht, ë? Jo, absolutisht, jo, gjua e tyre është më rëndësishmja. Dhe në fakt ke vështirësi të mëdha. Kjo më kesha që mori përsi, për teja që mori përsi, kështu është edhe tani besoj me këto Google me ChatGPT me gjëra, kështu është një problem. Ka kaluar. Shkronja të ti do shifrosh se pa mundur. Kompleti pa diskutimi i sushit që është gjithmonë tradicional i vendit dhe që të pa diskutim që të bën dhe pastaj ajo që un kjo është pjesa se them që jam shumë supersticiozë sepse këto kanë këtë macen fatësiellse që lëviz gjithkohës kështu dora. Edhe pa diskutim që nuk mund të mungonte, më thënë që të mos ta fikoja dhe të mos ta blija. Jo vetëm që shumë e bukur, po më duket, jo se jam teatri kukave, thate, duket më sonash. Po, kjede këtë ti, po. Së më shkoj mundja, po jo, e vërtet, ke një ndjesh mëri të veçanë. Klaudia ka një ndjesh mëri të veçanë, të e normal, dhe ve. Është e dhe se. Jo, dhe nuk e di, më jep shumë energji pozitive. Gjithë në kuti, apo në kuti, mbahet në kuti gjatë gjithë kohës. Edhe një kohës ishë kjo përshëndetja më duke sikur është gjithmonë, sikur i thua mirë se erdhe gjithkuj që shikon dhe që e pret. E bukur. Dhe mendoj që këto elemente, pa diskutim pastaj këto magnetet që mbushet. Magnetet, pa tjetër, një kujtim nga çdo vend. Pa diskutim, është shumë bukur. Dhe pse shumë klishe, po prap, është të kujton se nga njërë dhe harë. Në riveri mbushur me këto shumë. Shumë klishe është, po unë vëjtë magnetet marë. Po,
Vetëm një gjë ndryshe që s'kisha marrë më. Magneti njerëz është tipike udhimi, Frida Kahlo shoh aty? Po Frida Kahlo, është një autoportret i saj në Pompidou. Edhe magnet. Ndërsa kjo është gjatë pushimeve në Bodrum. Në resort ndodheshe diku në një lokal edhe gjithmonë isha i fiksuar mas saj. Për gjithë ditë të qëndrimit. Kjo është nga ato që vendosen tek portat e dera që kur fryn era tingëllon. Po, unë kam në studio ndërkohë dhe kur duhet të ndjek të zhurmë të jeshi fry. Ej, shumë e bukur. Tinguj, tinguj fantastik. Dhe më çon gjithmonë në verë, në plazh. Po. Si Zilka. Janë të bukura pa këto. Ndala po safat me e gjetë një se ma kujtonte komplet pushimin edhe e gjetë në qytet një si ajo e resortit. Po dhe e veçantë, ndërkohë, shumë e veçantë, është e vërtetë është e veçantë. Mirë, Albana. Unë kam një objekt shumë të veçantë. Wow, si putër. Nëse është një putër. Është putër. Ta kthejmë pak nga kamera që ta shohim. Është një putër Luani, këlysh Luani, ëh? Wow. I vogël. Sa e bukur që ka. Mira masaj mara. Është shumë e rëndë, se është e derdhur në bronz. Sigurisht, Luanët, Afrika, parqet e Afrikës, Kenya. Sa bukur i paska shfar mondja, të bojnë diçka të tjilë. Një qëndër arti, nga një artist David Matthews, e ka kryuar, aty ka jo vetëm produkte të tila, aty gjenë putrat e gorillës, të shumë kapshve dhe të rinocerontit, që të gjitha i derth në bronzë, ke dhe skulptura, përveç një ambienti që ka kryuar me kafe, restoran dhe shumë të bukur, por është një kujtim që për ata që adhurojnë Afrikën, lidhjen me botën e egër, për kafshët, aventurierët, është një objekt, mua këtë ma kanë dhuruar, është një objekt që duhet ta marrësh patjetër. Unë kam hequr dorë tani të ble, sepse s'kam ku t'i vë. Kështu që përfundoj dhe tani... Frigorifer tjetër. Jo, kam filluar ble produkte ushqimore. Shqip tjetër, jo frigorifer. Ushqimore, gjej një shishe berkure, gjej një rum, një tequila, produkte ushqimore, për shumë nga Namibia, sola, proshut të tharë, të antilopës, që e shoqëronin e përdorëm atje dhe unë isha fiksuar. Qëfar do marë ushqim. Shumë e bukur, shumë e bukur. E veçantë shumë ajo. Ilir. Kjo është një kull. Njësa me kull dhe fotot në për kull dhe kisha. Por ka një histori shumë të veçantë. Kjo është kulla e Galatës në Stambol. Dhe kjo është marë shumë vite për para, 24 vite për para, kur unë po udhëtoj drejt Stambolit, edhe duke menduar që ndoshta ky është udhtimi im vetëm vajtje. Sepse ishte zbuluar një sëmundje e rëndë ke unë, jam nga ata të mbijeturit e kancerit, edhe po shkoja në Çibadem për ndërhyrje. Edhe njeriu për para saj mendon familjen, mendon jetën, në kulmin e jetës, në kulmin e rinis. Edhe unë e kam marrë atëre, bile këtu kam edhe foton, nga spital. Nga spitali atë unë jam operuar dhe ndryshoi jeta ime. Sepse unë inxhinier elektronik, do të thon mbylla çdo gjë dhe ju kushtova ëndrrës time se po hiki pa realizuar. Fillova studimet për regji filmi deri në nivel master etj etj. A më pyes ku ishte kanceri? Çfarë do kanceri ishte? Në veshk. Kanceri në veshka. Por si puna saj që thot Çajupi Adhamudhi, i që njërën shpëtoi tjetra. Do të thon isha fatlum që më kishte kapur vetëm njërën. Po, do me dhënë, ideja është që e kujtoj gjithë këto udhtim, që nuk ishte vetëm vajtje, për ishte edhe ardhje, sigurisht. Edhe atëre ka marrë këtë kullën e Galatës. Histori e vjetër tashmë kjo, e kaluar këtë tipë. Vjetër, ne po flasim për gjërat veçante. Pas gjithë kësaj kohe, do me thënë, ti jesh 24 vjetë. E pas ke hedhur pas krave. Thonë që nga çdo gjë mund të hiqen nga kjo botë, po jo më nga ajo. Perfekte. Të uroj shumë shëndet, pa diskutim. Si do t'i lija filmat për bërën. Bravo, shumë mirë, mbjen shumë mirë për gjithë dhe historia shumë veçantë, shumë e bukur. Mirë, sërish do kemi një ndërprerje publicitare, do të rikthehemi në pjesën e tretë për të gostitur miqtë tanë me diçka të shijshme, po sigurisht edhe për të bërë atë, kemi lojën e goglave, disa pyetje të lezetshme, sa për ta mbyllur në alegri pjesën e tretë të këtij programi. Publicitet kemi shpejt.